Filozofia jonë në spektapolis është të ofrojmë argëtim për njerëzit, duke krijuar këtë mini qytezën, sepse spektapolis në vetvete vjen nga spektakulum edhe polis, dhe thotë një qytezë vogël e spektakleve. Njerëzit do të mund të kalojnë pas dite aty, me gjithë këtë kalendar, me gjithë këtë aktivitete, mundet të na bashkohen prej orës 7, se në të kundër temperaturat janë shumë të larta edhe nuk, mundet të na bashkohen prej orës 7 në një ditë normale edhe deri në mesnat, por në raste si Color Day Festival, për shembull, spektapolis i hap dyert. Kjo është një tjetër event tani. Ky është një tjetër festival i cili do të mbahet me datë 27 korrik, pra në fundjavën që vjen. Mm-hmm. Si sot një javë, do të jemi në stadiumin Selman Stermasi për të mbajtur pjesën e dytë të festivalit, sepse pjesa e parë u bë në shesh Skënderbej, po fatkeqësisht Rashi. Dhe fatmirësisht na dha mundësinë që të kemi një pjesë të dytë në stadium. A do thotë kjo një dhimbje koke për gjithë organizatorët, sepse kur flasim për ngjyrat, mirë ju çfarë do hishni për ta pastruar pastaj atë? Jo, sepse ngjyrat janë thjesht miell mistri, pra është gjithçka organike. Është miell mistri i bërë pudër, i shoqëruar me ngjyrus ushqimor. Kështu që janë lehtësisht të heqshme. Po mirë, ja hodhëm edhe kësaj rradhe. Fëmijët kanë ambient argëtimi në kanë stadium? Kanë hapësira të vogla argëtimi, po i gjithë stadiumi është një ambient i madh argëtimi. Do më thënë, pas ditet që lam pas, nga data 14 qershore deri në 14 korik, gjatë periudës fanzonës të Europianit, ku ne ndërkohë kemi pasur dhe shumë koncertet e artistëve, se ne po përmendim vetëm artistët e huaj, po ne ndërkohë kemi pasur koncertet e artistëve shqiptar, se për ne ata janë gjithashtu shumë të rëndësishëm, që nga Tre Musketierët, Vedat Ademi u rikthye.